Këto analiza janë bërë, prandaj po e kundërshtoj shumë si profesorin. Nuk janë bërë fare, sepse ai kur tha atje, domat e aktorëve tha do të jenë do të shikojnë nga rruga se si ishin, se si çvishën. Po çikini këto, por dhanë dhe për masat e tyre. Dhe të vendeve të sallës. Ishin gjëra të gjitha të sipërfaqshme. Kështu që këtë nuk mund ta thonë. Ku janë këto tendencë? Po çikini. Ne të flasim si artistë këtu na takon. Jo me tendenca. Po jo profesor, unë jam i pozicionuar as me PD-n, as me PS-n. Unë jam krejtësisht i pavarur se nuk marr as rrog, as projekte nga qeveria. Ju merrni rroga, merrni projekte, merrni gjë nga qeveria. Ju jeni pozicionuar. Unë jam i pozicionuar. Jo, mos thuaj, unë nuk jam i pozicionuar. Je ti s'ke me të se jam tani këshillit të bashkiak. Antari këshillit bashkiak. Jam për opinionin tim. Po mirë, ndonjëri mund të ketë edhe investitor strategjik e ku diun se çfarë. Gjithë këtë. Kjo, hajde ta shpjegojmë. Po, aty. Po, secili ka interesat e vet, është drejt. E ke gabim. Është drejt me çesë po përmendet. Jo, tash... më duket shumë e vogël nga ana juaj. Jo, më duket fare vogël. Po jo, më duket se pozicionohesh në një drejtim sepse, pa që një bindim në un jam qytetar i Republikës që kam të drejtën të futem kudo pa të futesh. Pa ju lipir pushtetit. Ç'është? Ju po më ofendoni tani. Jo, se kam për ty, them në përgjithësi. Unë nuk mund të mbështetesh kur pushtetit, unë kam opinion, por dhe punët që jam bërë nuk mund t'i mohoni. As kush nuk i ka bërë, si, me qënë se e thatë kështu. Tani, bashkia e ati mandati dhe këti mandati që janë të njëjtit, kam punuar fort, të nuk mund të thua. Dhe vazhdojmë punojnë për ditë. Ju dilni dhe flisti, bëni ato punët. Është opinioni jotë. Opinionin ti po themu, unë s'po të imponoj. Sepse je i pozicionuar mërë mirë. Nuk jam i pozicionuar. Po si o si e di antari këshillit në Partinë Socialiste. Se ta bëj pak si shaka. Letë vi zogu nesër pas nesër. Po punoj më mirë, sigurisht që do mbështes ata. Po lërën një zogun, lërën një zogun të vi. Ju ja prishni folën zogu pa mirë. Po jo, deri tani, këta qunat dhe gocat kanë qen ata që po punojnë fort. Koa do ta tregoj. Koa sigurisht. Gabime ka dhe unë s'kam, nuk kam asnjë detyrim të mbaj mbi shpatulla përgjegjësitë e tyre nëse kanë një gabim. Por sy kam që të vlerësoj. Vlerësojmë edhe unë. Ti e shikon me sytë e pushtetit, unë e shikoj me sytë e mija për shembull. Çfarë them unë, secili ka pozicion këtu, pozicionin e keni pas ju profesor. Pozicionin e keni pas ju si më përpara dhe unë prap ju admiroj si artist se nuk mund të shpej. Mos më admiroj më mirë se s'më ashtu para mua. Jo, është opinion. Unë e kam drejtuar zërin edhe kur u prishti në studio edhe kundër Saliberisë se kundër të gjithëve. Po nuk kam çfarë pozicionar dhe si jam. Unë kam opinion se do të pëlqen si punojnë këta njerëz që po pozicionuar në fund të diskutimit. Fatmirësisht dhe për shkak se Shqipëria është e vogël, unë i njoh dhe më nga afër, duke qenë se jam edhe atje, dhe e shikoj se si punoj. E shikoj se si përpiqen. Edhe unë e shikoj se si vjedhin duke bërë kërkimet e kullave. Po shikojm si pastrojnë paratë, si jemi bandi me korruptuar, si mafia vepron, e shikojmë ne nuk e di, por në opinionin tim dhe në historinë që njoh, nuk ka pasur. Mendoni që do të rindërtohet ajo apo është një iluzion? Do rindërtohet godina e vjetër apo jo? Njeriu duhet të besoj. Besoj deri në fund. Njeriu duhet të besoj. Unë besoj, por me çndodh këtu që nuk respektojnë ligjet, nuk respektojnë rregullat natyrisht, por neve këtë çështje nuk do ta lëmë, ne do shkojmë ndërkombëtarisht ku do të jetë. Të paktën më thuaj shumë miqësisht. Nuk të pëlqen ai teatri? Robert, më vjen keq. Sinqerisht, nuk e njoh, siç është nuk më pëlqen. E ke mundsi. Nuk më pëlqen ju me autoritetin. Se kam parë teatro pafund, edhe nuk më pëlqen si jo sepse vetëm ato në ju ve keni mundësi. Jo, ju duhet, po çdo qytetar i Republikës. Mjafto, burr, e keni gabim.